Nobeli në ekonomi konsiderohet si një prej vlerësimeve më të mëdha që mund t'i bëhet një studiuesi për kontributin e tij në shkencë. Ashtu siç ndodhen në fushat e tjera, Nobeli, ai ekonomisë, paraprihet nga parashikime të shumta, por dhe pasohet nga debate dhe diskutime. Këtë vit Akademia Mbretore e Suedisë vlerësoi me çmimin Nobel në ekonomi studiuesit profesorët Abhijit Banerjee dhe Esther Duflo të Massachusetts Institute of Technology dhe Michael Kramer të Harvard University. Titulli këtë vit u akordua duke vlerësuar kontributin për qasjen e tyre eksperimentale ndaj zbutjes së varfërisë. Ne do diskutojmë për këtë çështje, e cila prek shumë shtete në të gjithë botën, është një fenomen global dhe jemi në studio me zotin Selami Xhepa nga Universiteti Evropian i Tiranës. Mirë se erdhët, kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Dy studiuesit i vënë theksin faktit se varfëria shpesh herë keq kuptohet. Cili është mendimi juaj? Në fakt, ndoshta duhet ta nisja nga keq kuptimi që ka krijuar çmimi Nobel, sepse çmimi Nobel në fakt nuk ka krijuar një keq kuptim vetëm letërsi. Pa diskutim. Kam përshtypjen edhe në teorinë e ekonomisë shpesh herë çmimet Nobel janë dhënë për studime të cilat kanë patur pasoja negative për shoqërinë. Fjala vjen në vitet 2000 kur çmimi Nobel u dha për një teori të portofolit menaxhimit të riskut të portofolit investimeve dhe fituesit e çmimit Nobel krijuan një kompani investimi i cili brenda 2 vitesh falimentoi duke rënuar kursimet e mira dhe qindra mira qytetarëve. Kështu që kam përshtypjen ka një lloj sensibiliteti të shtuar tashmë në vazhdimsi ndaj çmimit Nobel. Por mendoj që ndoshta kjo ka qenë dhe arsyeja që pse në vazhdimsi gjatë viteve të fundit çmimi Nobel ka filluar të jepet për tema që kanë një dimension më shumë social, siç është edhe rasti i fundit. Ky nuk është vetëm fakt çmimi i parë që po jepet në fushën e ekonomikë të zhvillimit dhe që i kushtohet studimeve që merren me adresimin e problemit të varfërisë, edhe çmimi Nobel po i vitit 2015 me Agnus Deaton, i cili shkroi edhe një libër shumë të famshëm, The Great Escape, Arratisja e madhe, që imiton edhe një titull filmi, kur arratisen nga burgu, sepse në fakt edhe arratisja nga varfëria është një lloj arratisje nga burgu. Varfëria nuk është gjë tjetër veçse një burg që e mban të mbërthyer një grup caktuar shoqëror, familje të caktuara, apo edhe zona të mëdha, edhe kontinente, sepse kam parasysh që kontinenti afrikan në veçantë ka qenë në një gjendje varfërie të përhershme për pjesën më të madhe të popullsisë tyre. Kështu që kjo lloj sensibiliteti që ka edhe shoqëria në raport me sfidat e zhvillimit ekonomik dhe social në përgjithësi dhe të një rritje inkluzive, mendoj që me të drejtë e ka zhvendosur fokusin edhe të vlerësimeve që i japin në rastin konkret Akademia për çmimin Nobel, për të vendosur këtë lloj çmimi, si thua, në një përqasje dhe një përthyrje më të drejtë me ato që janë shqetësimet e përgjithshme të shoqërisë. Kam parasysh se të dy janë tre në fakt, sepse që të tre kanë punuar në pjesën më të madhe kanë punuar së bashku, është Universiteti i Harvardit dhe Universiteti i MIT, siç e përmendë ju. Por dy prej tyre, Banerjee dhe Duflo, janë disi të lidhur me Indinë. Po, sepse për ta kuptuar varfërinë, duhet ta jetosh atë deri diku. Absolutisht. Duhet të jesh pranë saj të paktën. Madje ka një gjë, varfëria është një, nëse njerëzit thuhet janë të pasur në pasuri, janë shumë të ndryshëm në varfëri. Dhe që për qenë sinqert, nuk mund të flasësh dot asnjëherë për varfërinë pa e prekur atë, pa e ndjer, dhe ndoshta pa e ndjer edhe në kockat e tua në një farë kuptimi. Pra që të shkruash në mënyrë bindëse për varfërinë, dhe duhet që ta kuptosh, dhe që ta kuptosh duhet të jetosh në atë lloj ambienti. Nuk mund të flasësh për varfërinë, të flasësh nga Sheratoni, nga pallatet e mermerta dhe të qelçta, por duhet të shkosh atje në terren, atje ku ndeshesh drejt për drejt me qytetarin. Dhe për të kuptuar varfërinë, nuk mund ta shpjegosh varfërinë vetëm thjesht që pse njerëzit janë të varfër, por edhe se si njerëzit sillen kur janë të varfër. Kështu që duhet shpjeguar pra edhe procesi. Kjo është arsyeja pra që nuk mund ta shpjegojmë varfërinë me modele ekonometrike, me qasje të sofistikuara, modele matematikore, por duke punuar ditë për ditë atje me njerëzit në terren dhe duke parë reagimin e tyre ndaj nxitësave apo politikave të caktuara. Kështu që edhe qasja që kanë adoptuar të tre autorët në shumicën e studimeve të tyre është duke punuar në terren. Librat më të mirë janë shkruar për ekonomiksin e zhvillimit, janë shkruar nga autorë të cilët kanë shpenzuar 10 vite, 20 vite të jetës tyre duke punuar me komunitete që jetojnë në varfëri. Dhe nga kjo pikpamje mendoj që kontinenti afrikan
edhe India, në një masë saktuar, janë laboratore të vërteta, sidomos ku bëhet fjalë për zhvillimet e economicsit, development economics, para economicsit zhvillimi, që është një disiplinë gjithnjë më në trendi nga pikpamja e kërkimeve shkencore vitet e fundit. Pa diskutim India dhe Afrika, por edhe vende të tjera, Kenya, kam parasysh Venezuela gjatë krizës, një vend i cili ishte i pasur dhe shpesh në shumë raste individ ose kategoritë të caktuara të shoqërisë u kthy në të varfër, një regres. Është vërtet. Shiko, varfëria nuk është një çështje vetëm thjesht e Afrikës. Kur flasim për varfërinë, ne kuptojmë Afrikën subsahariane. Dhe në fakt, nëse nisemi një qasje historike, një trend historik, dhe mund të referohem një libri të një historianit të madh të ekonomisë, Gregory Clark, Universiteti Harvardit, i cili shpjegon se duke filluar nga viti 1800 dhe këtej, nëse të ardhurat për frym në pjesën më të madhe të botës janë rritur në mënyrë eksponenciale, dhe kur them në mënyrë eksponenciale, nëse viti 1800 një qytetar me të ardhurar mesatare jetonte me $1 deri në $5, aktualisht jeton me $80. Pra bëhet fjalë për një rritje pa precedent në historinë e njerëzimit. Por ama për Afrikën subsahariane, të ardhurat janë në rënje. Pra Afrika subsahariane se ka prekur fare modernitetin. Efektivisht këto njerëz jetojnë siç kanë jetuar shoqëria njerëzore para revolucionit industrial, me të ardhura $1 dhe $5, dhe sot $1 dhe $5 konsiderohen kufir varfërie. Por kjo nuk do të thotë që varfërinë e gjen vetëm në Afrikën subsahariane që përmendëm, por e gjen në gjithë vendet e botës. Ka varfëri në botën e parë. Atë që po nisem me teorinë e ndarjes bote të teorisë Mao Zedongit, kjo, por edhe në vendet shumë zhvilluara, ka varfëri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka varfëri në vendet e Europës, ka varfëri në vende që janë në zhvillim, ku varfëria është akoma dhe më masive. Ndërsa varfëri ka padyshim edhe në vendet e Amerikës Latine apo në vendet e Europës, edhe në Shqipëri, padyshim që ka. Po të bëjmë përshtypje në botën në kohën kur jetojmë vende të cilat janë shumë të pasura, që kthehen në vende të varfra. Ky është problemi. Pra problemi është vende që janë shumë të pasura me minerale, mallkimi i burimeve, dhe kjo është the curse of resources. Kjo është e vërtet që sepse vendet që kanë një nivel të madh pasurish natyrore, në përgjithësi krijojnë një varësi nga burimet, dhe duke qenë se pasuritë natyrore apo burimet natyrore kanë një ndjeshmëri shumë të madhe të çmimeve, pra çmimet në tregjet ndërkombëtare janë shumë volatile, janë shumë të luhatshme, shumë kollaj këto vende mund të bien varfëri. Fjala vjen, nëse gjithë bulqiza jeton me mineralin e kromit dhe çmimi i kromit do të bjerë, të ardhurat e gjithë qytetarëve do të bien, për pasojë prodhon varfëri. E njëjta gjë është për vendet që janë të pasura, siç janë vendet e Amerikës Latine. Kjo është arsyeja për shkak që pse bota arabe sot ka shkuar drejt diversifikimit të ekonomisë, sepse nëse çmimi i naftës do të bjerë, vendet do të qëndrojnë në varfëri. Atëherë e vetmja mënyrë është që në kohën e bumit ekonomik, pra kur çmimet rriten, e gjithë ky suficit i të ardhurar që krijohet mund të përdorë për zhvilluar industritë e reja të teknologjisë në mënyrë që ekonomia të mos jetë e varur nga humori i tregjeve, i cili siç dihet vitet e fundit është bërë shumë problematik. Çmimet kërcejnë për ditë dhe për pasojë njerëzit janë shumë të luhatshëm ndaj rënjes varfëri. E në fakt, në këtë botë kuptim, varfëria çfarë është? Është, le të themi, një fenomen që shqetëson gjithë shoqërinë, apo shpesh herë për këto, le të themi, për këtë makineri të madhe është një efekt anësor? Shiko, varfëria mendoj që është një problem dhe shqetësim real, shqetësim serioz i shoqërisë. Pavarësisht nga fakti që gati 5 milion qytetarë çdo vit e kalojnë varfërinë, përsëri sot janë rreth 700 milion qytetarë në botë që jetojnë në varfëri ekstreme. Dhe 700 milion është një popullsi jashtëzakonisht e madhe për të mos u shqetësuar seriozisht. Si e trajton le të themi gjithë ky mekanizëm i madh, varfërinë? Shiko, edhe një herë, pavarësisht asaj se si duhet ishte. Shiko, varfëria është prezente, siç e tham edhe një herë, është prezente në gjithë botën, nuk është prezente vetëm në pjesë caktuar. Nuk mund të konsiderojmë kontinentin afrikan dhe të vendosim një kështu brash, një lloj që ta quajmë një lloj që të gjithën që është Afrika e zezë dhe e varfër, jo. Ka probleme të varfërisë dhe probleme të pasurisë, ka probleme të pabarazisë dhe të varfërisë. Pra, dimensioni social, varfëria nuk është vetëm thjesht një fenomen monetar, nuk është vetëm thjesht një fenomen që meqense 700 milion njerëz në botë jetojnë me më pak se $1 në ditë, detyrimisht kjo mund të konsiderohet si matja e vetme e varfërisë. Sepse edhe sidomos varfëria është e ndryshme në zonat rurale me varfërinë në zonat urbane, fjala vjen. Në zonat rurale, varfëria nuk mund të matet me të ardhura, duhet matur me konsum. Njerëzit jetojnë akoma në ekonominë e mbijetesës, pra do të thotë njerëzit përdorin burimet e tyre atje, pa ja nënshtruar rregullave të tregut.
Pra njerëzit kanë pasuri, kanë ushqim, ushqehen me baktit apo etj, por nga ana tjetër nuk kanë të ardhurat monetare. Kështu që është edhe një çështje e vështirë nga pikpamja ekonomike për të matur varfëria. Dhe kjo është arsyeja që edhe autorët nuk e kanë studiuar dhe nuk e studiojnë varfërinë matur thjesht me modele ekonometrike që të marrin sa janë të ardhurat, sa janë të varfër, shpenzimet për frymë etj dhe të bëjnë modelimet politikave ekonomike se si çtohen të ardhurat e tyre. Jo, kjo bëhet duke vëzhguar në terren efektivisht se si sillen të varfrit dhe arsye se pse njerëzit janë të varfër. Janë mungesa e aksesit në financë, janë mungesa e aksesit në treg, janë mungesa e aksesit në edukim, janë mungesa e aksesit në shëndetësi, edhe kjo është ndoshta qasja e vetme më e mirë. Ka patur eksperimente të përhershme në histori, sidomos duke qenë se Afrika, siç e tham, ka shërbyer si një laborator eksperimentale, sepse ka qenë përgjithsisht e varfër gjatë gjithë historisë. Ndihma më e madhe botërore e huaj ka qenë e fokusuar atje vendet OECD-s, gjithë vendet e zhvilluara, në përgjithësi kanë patur një qasje me ndihmën e huaj për ta çliruar varfërinë, për të ngritur këto vende nga varfëria. Dhe në fakt, fatkeqësisht kanë dështuar që të gjitha. Pse? Sepse qasja politike ka qenë e gabuar. Qasja në kuptimin e politika ekonomike për të ofruar nxitjet e nevojshme ka qenë e gabuar. Një qasje e dytë që u ndodhi më vonë ishte zhvillimi masiv i skemave të mikrokredisë. Mirpo, të tre nobelistët thonë që skemat e mikrokredisë nuk e kanë ndikuar as pak varfërinë. Pra nuk kanë dhënë efektet që ne si teoricien apo teoria ekonomike presupozon. Kështu që për të kuptuar mënyrën se si ne duhet ta përballim varfërinë, duhet që të qëndrojmë siç kanë qëndruar autorët atje që nga mesi viteve 90 deri tani, duke bërë eksperimente të ndryshme. Edhe në fakt çmimi Nobel nuk është thjesht për varfërinë si fenomen, por është për qasjen metodologjike. Çmimi është dhënë për metodologjinë, se si ekonomistët dhe si studiuesit duhet ta trajtojnë dhe ta studiojnë fenomenin e varfërisë nga pikpamja metodologjike. Dhe kjo mendoj që është edhe efekti më i rëndësishëm apo impakti më i rëndësishëm që ata po japin në teorinë e kërkimeve ekonomike në përgjithësi, duke zhvendosur fokusin nga ekonomiksi i sofistikuar i modeleve ekonometrike drejt përdorimit të eksperimentit. Lidhjet shkaksore që ne i gjejmë në modelet e ekonometrisë nuk funksionojnë në fakt në botën reale dhe për më tepër që zgjatimi apo le të themi përgjithësimi i konkluzioneve të një realiteti në një vend mund mos jetë fare i vërtet në realitetin e vendeve të tjera. Vetëm duke kuptuar këtë, ndoshta mund të nisin më pas edhe vlerësimet për mënyrën se si mund dilet nga varfëria këto hapësira. Absolutisht, sepse siç e thash edhe një herë, në qoftë se është provuar, fjala vjen. Shiko, duhet kuptojmë një gjë. Pse ta supozojmë? Ne themi që ekonomia e Shqipërisë ka nivel të ulët produktiviteti, siç kanë nisur edhe autorët në vendet e tjera. Pse për shpjeguar fenomenin? Pse këto vende kanë nivele të ulta të produktivitetit? Pse biznesmenët në këto vende nuk investojnë në teknologji? Çfarë i mban ata në të ngërthyer në një gjendje të ulët teknologjisë? Sepse investimi është edhe sipërmarrja është një proces një çik kurajos, është një proces i ndryshëm nga gjendja e përhershme statike e njerëzit. Pra është që njerëzit janë të prirur nga e sotmja dhe vlerësojnë të sotmen më shumë se të ardhmen. Pra njerëzit janë të kënaqur, investitorët thotë jam i kënaqur me 5 lekë që nxjerr për ditë dhe vazhdojnë këtë mënyrë. Mirë po, në qoftë se nuk investon në teknologji, nuk rriten pagat, dhe në qoftë se nuk rriten pagat, ekonomia nuk rritet. Për të kuptuar këtë, mirë po, jo të gjithë firmat kanë të njëjtën lloj sjellje. Pra për të kuptuar arsyeën se pse firmat qëndrojnë në këtë nivel të ulët të produktivitetit, autorët janë nisur jo duke trajtuar fenomenin siç trajtohet në përgjithësi me mesatare, por duke u ndalur në nivel individual të kompanisë. Apo për të kuptuar fjala vjen fenomenin që kanë marrë gjithashtu autorët, kanë bërë disa eksperimente shumë të rëndësishme edhe në fushën e shëndetit. Në qoftë se sot gati 5 milion fëmijë vdesin çdo vit pa mbushur moshën 5 vjeçare, atëherë duhet kuptojmë arsyet se pse ndodh kjo dhe këto janë arsye që lidhen me varfërinë e këtyre vendeve. Dhe për të kuptuar këto lloj arsye, autorët janë ndalur duke bërë eksperimentime me grupe të caktuara sociale dhe kanë gjetur fjala vjen që krijimi i poliklinikave etj, qendra të mëdha shëndetësore për cilën shpenzohen shumë të mëdha parash, nuk ka dhënë efekt. Nuk jep efekt sepse arsyet që i bëjnë njerëzit që të shkojnë drejt spitaleve nuk kanë funksionuar në të vërtetë. Pra ato kanë gjetur mekanizma duke bërë nxitje të ndryshme apo fenomenin e shkollës. Si mundet ne të përmirësojmë rezultatin e shkollimit të fëmijëve? Jo vetëm thjesht duke reduktuar klasat, kjo mund të arrihet me shumë mënyra. Redukton numrin e fëmijëve nëpër klasa, rrit numrin e mësuesve, rrit shpërblimin e mësuesve, por është provuar që asnjëra prej tyre nuk ka rëndësinë apo dobinë që jepte
Një metodë që këta kanë eksperimentuar që është të marrësh në punë mësues me part-time, të cilët t'ja u lidhësh, t'ja u kondicionosh rezultatin e kontratës me rezultatet e nxënësve. Fjala vjen pra për të njëjtin rezultat, për të arritur një rezultat saktuar, ka disa metoda dhe ne duhet gjejmë atë që është më eficiente. Dhe autorët kanë eksperimentuar pikërisht në këtë qasje. Dhe kjo i ka bërë ata që të gjejnë dhe metodat më të mira për të adresuar varfërinë. E para duke rritur aksesin në shkollim dhe rezultatet e shkollimit, e dyta duke përmirësuar shëndetin publik, e treta duke rritur produktivitetin e firmës, jo vetëm thjesht nëpërmjet skemave të mikrokreditës që siç e tham, nuk mund ta marrim at face value, për ta marrim ashtu siç e lexojmë që rritja e aksesit në kredi detyrimisht do të rrisë edhe produktivitetin. Jo, këto gjëra nuk funksionojnë në mënyrën tipike siç jemi mësuar ne ose siç qasja teorike na jep si të tillë. Pa dashur të shkojmë më larg se ajo se çfarë kanë studiuar dhe kanë vlerësuar këto studiues, dua të kuptoj, a ka sot një vlerësim sa i përket potencialit varfërisë? Shiko, varfëria matet ka disa mënyra për ta matur. Sepse tek varfëria mund të ngrish biznes dhe mund. Patjetër. Sot në Shqipëri, për shembull, ne e masim varfërinë edhe me kriterin monetar dhe në përgjithësi mënyra më e kollajt për ta matur është me kriterin monetar. Dhe ne vlerësojmë sipas të ardhurave për frym apo sipas shpenzimeve mesatare për individ gjatë një dite. Çdo familje që jeton nën $5 për person gjatë një dite konsiderohet si familje e varfër. Në vendet e Bashkimit Evropian, kriteri varfërisë është tjetër. Është nëse një individ jeton me më pak se në mos gaboj 60% të ardhurave median, që është një kriter standard jashtëzakonisht i lartë, konsiderohet që i varfër. Kështu që kriteret e varfërisë janë ndryshme. Shqipëria e mat, siç thash, me nivelin botror të varfërisë, dhe vija e nivelit botror varfërisë matet me 10 vendet më të varfëra të botës. Dhe nga kjo pikpamje them që Shqipëria nuk është në kushtet për të përdorur vijën e varfërisë që përdor Banka Botërore, sepse në fakt ne nuk e konsiderojmë veten në 10 vendet më të varfëra të botës, paktën duhet qenë se qasja jonë është integrimi evropian dhe kontinenti evropian. Dhe ky është një kriter. Një kriter i dytë është, siç e thash edhe një herë, është mbi bazën e konsumit. Dhe kjo do të ishte ndoshta mënyra më e mirë. Dhe nëse e gjejmë macjen më të saktë, atëherë ne mund të flasim me konfidencë në fakt për fenomenin e varfërisë. Unë dua të sjell profesor disa shifra që kanë evidentuar studiuesit. Sipas tyre, ato ndalen disa aspekte të rëndësishme dhe pikërisht te konsumi, 36 deri 70% të ardhurave të individëve të studiuar shkojnë për konsum ushqimi, ndërkohë në zonat rurale 53 deri 74% të varfërve në zonat urbane shpenzojnë për konsum ushqimi. Këto shifra, pa diskutim, nuk ndryshojnë shumë në këto vende, por në Shqipëri, i referuar Shqipërisë, 44% shpenzojnë për ushqim. Një përqindje e cila afron me përqindjet e konstatuara edhe në vendet e tjera më të varfra. Po është vërtet. Shqipëria një varfëri ndryshe apo le të themi është bashkë me këto vende? E para njëherë që konstatohet është që për ushqim për shembull në zonat rurale shpenzohet më pak, siç e pam, sesa në zonat urbane, sepse në zonat rurale kompensohet me ekonominë private, ekonominë familjare, me të mirat që prodhon secili në baçën e vet. Por nga pikpamja e tipologjisë sjelljes është e vërtetë që dhe Shqipëria, domethënë manifeston një sjellje, siç e thatë dhe juve, edhe vëzhgimi i fundit që u bë për buxhetin familjar, për strukturën e shpenzimeve familjare, evidentoi që gati 46% e të ardhurave edhe në Shqipëri, 45% e të ardhurave në Shqipëri përdoren për konsumin e mallrave ushqimore, që është mendoj një gjë 6% i Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Absolutisht, në vendet e pasura, 10-12% Gjermania dhe Franca, por kam idenë që dhe cilësia e produkteve ushqimore atje është shumë e lartë. Ndoshta, jo shumë e lartë se Amerika, por është më lartë. Absolutisht. Kështu që është një çështje që e tregon vetë edhe shkallën e varfërisë në Shqipëri në fakt të lë pa fjalë, për që një sinqert. Nuk është vetëm kjo, por janë edhe matet që janë bërë varfërisë, që 46% e shqiptarëve jetojnë me më pak se $5 në ditë, gjë që kjo shifër në fakt në vendet e tjera të rajonit është shumë e vogël. Vëzhgimet që kanë bërë Banka e Shqipërisë dhe institucionet e tjera tregojnë që pjesa më e madhe e shqiptarëve mezia dalin në fund të muajit, gati 20% e familje vazhdojnë marrin bukën me listë akoma. Domethënë të marrësh akoma ushqime dhe bukën me listë kjo është varfëri ekstreme pastaj. Kështu që unë them që varfëria vazhdon të mbetet një sfidë jashtëzakonisht serioze dhe për Shqipërinë, jo vetëm thjesht për ta vijuar më tej këtë ndërlidhja midis pabarazisë dhe varfërisë në kontekstin shqiptar.
Shko, pabarazia, mendoj që ky është ndoshta edhe shqetësimi më serioz për një shoqëri që është shumë e varfër. Sepse bota nuk është egalitare, kur nuk ka qenë fakt egalitare dhe në kuptim pabarazia është një fenomen normal i shoqërisë njerëzore. Njerëzit janë të ndryshëm në mundësi, janë të ndryshëm në aftësi, janë të ndryshëm në formim etj. Por përqendrimi i thellë i pasurisë në një numër të kufizuar individësh në kushtet kur ka një varfëri ekstreme është një kontrast i jashtëzakonisht i madh social. Nga pikpamja e le të themi teorive sociale të kohezionit social, të kohezionit shoqëror, sigurisht që kjo është një shqetësim sepse mund të prodhojë, siç e ka provuar historia e njerëzimit, mund të prodhon gjithmonë potenciale për konflikt, për dhunë, për violencë, të shtuar etj. Dhe kjo është një çështje serioze për të trajtuar nga pikpamja e teorisë sociale, por ka një domethënie edhe në kuptimin ekonomik, sepse një përqendrim shumë i fortë i pasurisë në një numër të kufizuar individësh e kufizon jashtëzakonisht shumë potencialin për rritje ekonomike, sepse rritja ekonomike ushqehet nga shtresat e mesme në përgjithësi dhe kur shtresat e mesme janë një shtresë masive, ato se çfarë bëjnë ata dikton rritjen e ekonomisë. Nëse shtresat e mesme i paksojnë të ardhurat, atëherë nga se do të rritet ekonomia. Aq sa konsumojnë të pasurit, nuk ndryshon sjellja e konsumit të pasurve pavarësisht ndryshimit të ardhura, sepse të ardhurat e tyre janë gjithmonë aq të larta sa që i pasuri nuk e kufizon konsumin së krizës ekonomike. I pasuri ruan gjithmonë të njëjtën lloj sjellje dhe përpasoj ata nuk e ndikojnë rritjen e ekonomisë kur cikli i ekonomisë është negativ. Kështu që kjo lloj ndarje apo thellimi i pabarazisë në përqendrimin e të ardhurave është problematike, si thash, edhe në këndvështrimin e teorive të rritjes së ekonomisë. Kështu që nga të dy pikpamjet, unë mendoj që edhe Shqipëria ka nevojë për të qenë më e kujdesshme dhe më e vëmendshme. Kurja e shtresës mesme çfarë tregon për sistemin e shpërndarjes së të mirave? Kurja e shtresës e të ardhur, shtresë mesme, mendoj që ka ardhur së pari nga ndryshimet e politikave fiskale, pra përgjithsisht të gjithë barra e taksave dhe tatimeve, edhe me ndryshimet që bëri qeveria e re, pra duke kaluar në tatimin progresiv, efektivisht gjithë barrën e taksave ka zhvendosur drejt shtresës mesme, duke zhvendosur të ardhurat reale të kësaj kategorie të qytetarëve në përgjithësi kanë rënë. Mos harrojmë që pagat në përgjithësi prej vitesh qëndrojnë të pandryshuara, përfshirë dhe sektorin privat, për qenë sinqert, pra as sektorin publik dhe as sektorin privat për vitesh pagat nuk rritën. Nga ana tjetër çmimet janë rritur, nga ana tjetër taksat janë rritur, përpasoj të ardhurat reale të tyre janë kufizuar shumë. Dhe kjo i ka vendosur, si thua, një lloj presioni mbi klasën e mesme dhe gjithë këtë barrë të rritjes së taksave, tatime dhe të barrës fiskale në përgjithësi në ekonomi është vendosur tek këtij grupi shoqëror. Dhe unë mendoj që kjo është një nga arsyet që pse ekonomia e Shqipërisë nuk do të ketë rritje të fortë, rritje të fuqishme, dinamike, nëse ne nuk rrisim të ardhurat. Nga do vi rritja e ekonomisë? Duhet vi nga rritja e të ardhurave, nga rritja e konsumit, nga rritja e konsumit qytetar. Rritja e konsumit përbën 70% të rritjes së ekonomisë. Për më tepër që investimet japin efektin në një afat më të gjatë, ajo që jep efektin e vet në afat më të shkurtër është rritja e konsumit. Ndërkohë, nëse të ardhurat bien, atëherë nga do rrisim konsumin. Kështu që kemi disa lloje ngërçesh për të cilat mendoj që politika duhet të jetë ndoshta politika ekonomike në veçantë duhet të jetë më e vëmendshme dhe më serioze. Po flasim për varfrinë në para, por varfria jo monetare. Po. Si lidhet me këtë varfrinë? Për cilën ne po flasim? Varfria jo monetare, edhe në përgjithësi në fakt mund të jesh parali i madh, siç thot populli, po ti je edhe i varfër, sepse nëse s'ke akses në shkollë, fjala vjen, nëse s'ke akses në shëndetësi, nëse s'ke akses në ujë të pishëm, nëse s'ke akses në kanalizim, mund të kesh një vil, po nëse ti e ke në buzë të lanës ku ndërbon era, atëherë vjen keq po quhesh i varfër. Nëse ke një pallat gjigant, po jeton në një vendin më të ndotur të Pekinit, je përsëri i varfër, sepse efektivisht ti vuan pasojat edhe kjo është varfëria jo monetare. Varfëria kur individi edhe nëse ka të ardhura nuk ka mundësi që të ketë akses ndaj shërbimeve që përbëjnë një cilësi jete moderne, se pasuria nuk kupton cilësi jete. A janë pasojë njëra tjetrës? Po pas një dyshim që janë dhe pasojat njëra tjetrës dhe ndikohen nga njëra tjetra, shkojnë më krah me njëra tjetrën, megjithëse në përgjithësi, në fakt për qenë sinqert, ato që janë të pasur përgjithësi në bota e sotme është një botë mobiliteti, ato
mund të realokohen, mund të shkojnë ku do duan, të marrin akses në shërbim në spitalet më të mira të botës etj etj. Por flas parimisht, ta supozojmë në një botë më të kufizuar, më të izoluar, kjo është natyra e fenomenit dhe e mora në rastin ekstrem të një super pasuri. Po ta supozojmë nëse ti ke të ardhurat të mesme, je një njeri me të ardhurat të mesme, familje me të ardhurat të mesme, po jeton në një zonë e cila nuk ka rrugë, nuk e di, në një zonë më periferike të Shqipërisë, që s'ka rrugë, që s'ka spital, që s'ka shkollë, efektivisht, kjo të mban në një lloj gjendje varfërie. E mora vetëm për ta ilustruar. Dhe përtej këtij dimensionit të varfërisë, varfëria, unë mendoj që bota sot, po varfërohet më shumë shpirtërisht. Dhe kjo ndoshta është edhe pjesa më problematike në kuptimin që kam unë filozofik të trajtimit të varfërisë. Domethënë bota e sotme është bërë jashtëzakonisht e dhënë pas materializmit. Ne e masim çdo gjë vetëm thjesht me kandarin e parave, me kandarin e pasurisë. Në fakt, bota e ideve, metafizika shpirtërore e shoqërisë duket se ka një bjerrje të jashtëzakonshme. Pra, le themi, jemi të rendur pas një bote materialiste, por kemi harruar anën shpirtërore. Dhe unë mendoj që ky është një problem serioz për të ardhmen e shoqërisë njerëzore, deri ku do shkojmë. Nëse unë thash që të ardhurat kanë vazhduar që të rriten në mënyrë eksponenciale për pjesën më të madhe të botës, pyetja është po pastaj. E para njëherë, a ka mundësi shoqëria që ta vazhdojë këtë rritje grafiku pafundësisht kur burimet gjithmonë janë të fundme? Dhe nëse ne do vazhdojmë drejt kësaj lloj qasje dhe drejt kësaj lloj rendjeje, drejt pasurisë vetëm, duke lënë anën shpirtërore, anën spirituale, duke lënë kuptimin e shoqërisë botën, ajo që të mbush në të vërtetë, mendoj që mund të rrezikojmë shumë në të ardhmen. Duhet që t'i heqim pak botës më shumë mirëqenien materiale dhe t'i japim pak më shumë metafizik. Dhe duke vendosur një lloj ekuilibri të tillë, mendoj që mund të gjejmë paqe me veten tonë dhe paqe me botën vetë. E lejmë nga njëra anë kjo që është thuajse një dimension tjetër, i rikthehemi përsëri varfërisë, për cilën po diskutonin pak më parë. Studiuesi vërin pa diskutim. Por dua të flas paksa sjell këtë shembullin e kësaj varfërisë tjetër, të cilin e studiojnë studiuesit të cilët u laureuan me Nobel. Ato marrin një shembull, një fshat në Indi ku banorët e këtij fshati gëzohen me gjëra të vogla siç është një televizor, një ushqim i veçantë, nuk kishin televizor në shumë të rasteve dhe këto gjenin paratë që të organizonin një festival. Eksakt. Pra, pikërisht kjo është ajo që ndoshta është ky rikthimi. Pikërisht kjo është ajo që tham pak më parë, që varfëria është gjithë secili është i varfër në mënyrën e tij dhe për të kaluar varfërinë, për të kaluar statin e varfërisë, njerëzit gjejnë kënaqësira edhe tek elementet shumë vogla. Kështu që rasti konkret, pra për se si mund t'i japësh jetë një komuniteti të cilit i mungon shpresa, mund të realizohet me gjëra shumë vogla. Njeriu në fakt nga natyra nuk është një qendje thellësisht egoiste, ka sigurisht egoizmi e çon përpara një farë kuptimi, por sidomos tek grupet e shoqërisë me të ardhurat të ulta, dobia margjinale që i themi ne ekonomistët, pa kënaqësia që merr individi nga një përmirësim shumë i vogël është jashtëzakonisht i lartë. Kështu që mundet gjithmonë neve edhe sidomos ata punëtorët social që merren me zgjidhjen e problemeve të komunitetit, mund ta adresojnë çështjen e varfërisë duke ndërtuar pikërisht skemat kësaj natyre, siç është rasti konkret që përmendet, që në fakt kontekstin shqiptar nuk do të bënte kuptim, sepse në kontekstin shqiptar edhe ata që quhen varfër kanë shtëpi, kanë mobilje, kanë televizor, kanë gjithë mjetet e sotme të komunikimit. Por ideja është për të eksperimentuar dhe për t'i dhënë kënaqësi komuniteteve me gjëra të vogla, të cilat nga pikpamja monetare nuk përbëjnë barë të rëndësishme për buxhetin apo për të ardhurat e shoqërisë, por nga efekti dhe impakti që ato kanë tek këto grupe vulnerabël shoqërisë mund të jenë jashtëzakonisht të rëndësishme për përmirësuar cilësinë e jetës, sepse cilësia e jetës, siç e thash edhe një herë, nuk është vetëm thjesht një çështje portofoli, çështje monetare, por është gëzimi i të jetuarit, gëzimi, shpresa, dhënia e shpresës së njerëzve për një të nesërmen më të mirë.